Dosja e saj voluminoze, tashmë është përgatitur dhe po dërgohet në UNESCO për të ruajtur si një vlerë e jashtëzakonshme për tregun e Ballkanit. Në Muzeun Historik të Shkodrës janë ekspozuar disa xhubleta dhe aksesorë të tyre, një mjeshtri e rrallë e punimit të kësaj veshje, që është ndër më të hershmet në këtë pjesë të Ballkanit. Përfaqëson jo vetëm veshin e gruas malësore, por edhe atë identitetin e saj, në ata zona aq të vështira. Pra ky ishte edhe qëllimi që ne përzgjodhëm, jo vetëm se jemi në një moment shumë të rëndësishëm për xhubletën që po konkuron me dosjen e përgatitur nga grupi i përzgjedhur për në UNESCO, që ne jemi një nga institucionet pjesë në përgatitjen e kësaj dosje, por rëndësia e kësaj veshje në ato që janë ambiente aq vështira të veriut të Shqipërisë. Pra rëndësia gruas në identitetin e saj e bazuar kjo në këtë veshje kaq të rëndësishme, në këtë veshje kryevepër ashtu siç është edhe vetë edhe gruaja. Xhubleta, një veshje sa mistike aq edhe mjeshtërore, është punuar nga gratë dhe vajzat e malësisë së veriut shqiptar. Historiani dhe studiuesi në Muzeun Historik të Shkodrës, Ndriçim Blika, thotë se xhubleta vjen nga zonat bregdetare, por që me kalimin e kohës është ruajtur në zonat më konservatore, siç është malësia e Mbi Shkodrës. Është unike, mund të themi se në territorin ballkanik vetëm zonat e malësisë mëdha, zona Dugagjini dhe pjesërisht zona Puk se përdor, nuk e përdor absolutisht as kërkush tjetër. Është një veshje e cila pasqyron stade shumë të hershme të veshjes së njerëzimit, mendohet që rrjedh nga një popullsi bregdetare e antikitetit ose prehistorisë që më vonë ka ardhur duke humbur në zona bregdetare, por është konservuar në zona më konservatore siç janë zonat malore. Në fundin e Muzeut Historik të Shkodrës prodhohen rreth 18 xhubleta që datojnë nga fundi viteve 1800 dhe fillimi viteve 1900, dhe një sër aksesorë është rëndësishëm. Kemi disa janë në gjendje shumë të mirë, disa janë në gjendje më pak të mirë se diskutohet tekstili leshi me kalimin e viteve, edhe don restaurim, don mbajtur se prishet. Në fondin etnografik të Muzeut Historik të Shkodrës kemi disa xhubleta, pra flitet rreth 17-18 xhubleta. Janë përzgjedhur 3 xhubleta Dugagjinit që reprezenton zonën e Dugagjinit, pra më së miri, me gjithë aksesorët që ka kjo xhubletë, dhe xhubleta malësisë mëdha. Xhubleta Dugagjinit me malësisë mëdha ndryshimin e kanë në fundin. Fundi i xhubletës Dugagjinit është më i ngushtë dhe nuk ka kordorin e bardhë në fund. Kurse xhubleta e malësisë mëdha është më madhështore, vjen në hapet si këmban dhe ka kordorin e bardhë në fund, që në një farë kuptimi është edhe simbol pastërtisë. Teknikat e përdorura për punimin e xhubletës janë të veçanta. Punë e bërë në dorë atëherë si teknik pra e papërsritshme. Xhubleta nuk është akoma sot, pra është një teknik që nuk përsëritet, është e papërsritshme dhe shumë etnograf punojnë edhe për sa i përket kësaj, pra një teknik me tekstile, po teknik e qenicjes në dorë, me mjaft simbolik, si shofim edhe shqipojnë ose bufin, shpesh herë janë disa që e rimerë, por edhe kjo vetë, kjo teknika e punimit të leshit me rypa, pra teknik që themi ishte e famshme në periullën, por që sot e kësaj dite akoma nuk është rigërë. Ajo që vejmë rejnë e sot është përdorimi me mjeshtri i dzezës në dzezë. Pra, një copë e zezë është e qenisën, prapë me fije të zeza dhe ka dhënë pamje shumë të bukura. Si veshje e përdorimit të përditshëm në malësinë e Alpeve Shqiptare, xhubleta erdhi deri në vitet 1950-1960, por pas kësaj periudhe, qeveria komuniste e ndaloi përdorimin e saj në emër të emancipimit të grave dhe vajzave.